Përshëndetje dhe mirë se vini, mirëmëngjes të gjithëve të nderuar teleshikues. Takohemi drejt për së drejti edhe ditën e sotme në emisionin Shtypi i Ditës dhe ju këtu në Report Televizion. Si çdo ditë tjetër do të jemi fillimisht me titujt kryesor të gazetave të 23 Korriku 2019 dhe më pas do të flasim për një temë dite. Sot kemi përzgjedhur në fakt vettingun brenda Partisë Demokratike, sa mund të arrijë besimin e qytetarëve një gjë e tillë tek kjo forcë politike dhe tek ky subjekt. Pra megjithëse këtë do të diskutojmë pas pak sepse fillimisht do të jemi me të përditshmet shqiptare. Si çdo ditë tjetër është shqiptaria.com e cila hap këtë pasqyrë Shtypi tu në Report TV, që për sot hapet me këtë kryertikull: 3 vjetori i reformës SBA, gjykata e lartë dhe kushtetuesja u bllokuan se ishin të korruptuara. Gjatë përurimit të Pallatit të Ri të Drejtësisë, zëvendës ambasadoria amerikane Leila Moses Onesh ju përgjigjet PDLSI për sulmet ndaj reformës në drejtësi. Struktura e posaçme antikorrupsion do të çlirojë Shqipërinë nga korrupsioni. 18 gjyqtarët e së lartës dhe kushtetueses të emëruar nga Partia Demokratike që u shkarkuan nga vettingu ose u dërhoqen prej tij në faqen 3, ndërsa shoqërohet edhe me një foto nga inaugurimi i dieshëm i Polit të Drejtësisë, institucioni i ri i ngritur për organet e reja tek ish fusha e aviacionit. Mëtej, drejtësia e re, ja kush janë 7 prokurorët e parë të strukturës së posaçme antikorrupsion, zyrtare që do të hetojnë. Nga 15 pretendentët e shpallur nga KLP për prokurorinë e posaçme, 7 kaluan vettingun, 7 të tjerë në proces. Besnik Munçi në dorë të kolegjit. Në faqen 2 nga Adriatik Doçi vjen një përmbledhje e gjithë asaj që ka ndodhur ditën e djeshme. Shohim të tjerë shkrime ekskluzive, përgjimet si grupi i Koçës kultivonte hashash dhe trafikonte femrat. Rezarta, e dashura e relit të Kakaçit, rekrutonte vajzat nga Librazhdi dhe Elbasani në Facebook, i dërgonin në Greqi, ku i shfrytëzonin si prostituta. Në faqen 10 dhe 11 i plot shkrimi. Mëtej, zbardhe dosja si u bë vjedhja 405.000 eurove me 8.200 trimbushje celulari. Dosja në gjykat, kush janë 11 personat që vollën abonentët nëpërmjet kompanisë Call Center dhe Albacall, në faqen 9 shkrimi. Bajram Peçi në faqen 14, analiza kriminal serb të qetë, gjykata speciale aktive në Kosovë dhe ndërgjegje rënduar në Evropë. Mëtej, aksioni anti-informalitet, drejtoresha e tatimeve nuk ka biznese të nënës apo të njerëkës. Delina Ibrahima i flet në Report Televizion, përdor një aplikacionin Stop Informalitetit për të njoftuar shkeljet. Në faqen 8 vjen shkrimi: Sheshi Shqiponja rihapet tenderi unazës së re, 8 kompani në garë për segmentin e fundit, dhe studimi Gjuha shqipe është themeli i tezës së autoktonisë së shqiptarëve, në faqen 12 dhe 13 nga Myzafer Korkuti. Kjo ishte faqja e parë e gazetës shqiptaria.com dhe shkrimet kryesore të publikuara në të. E lëm pas për të shkuar tek e përditshmja Panorama, e cila hapet me kryertikullin: Kompensimi i pronave si do të ndahen $37 milion. Kush përfiton? Agjencia e tatimit të pronave do të ndajë $37 milion për vitin 2019. Përparësi do të kenë pronarët që aplikojnë për pagesat me këste vjetore. Shkrimi kryesor për të interesuarit në faqen 9. Kolegji certifikon 30 qershorin emrat e 59 këshilltarëve të rinj të Tiranës. Gjykata pranon kërkesat e PS-s për këshillat bashkiak. Refuzon Partinë Demokratike. Shkrim që e gjeni në faqen 2. 3 vjetori, ambasadoria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës: jini të sigurt, reforma në drejtësi po i jep formë të ardhmes tuaj. Shkrim që e gjeni në faqen 5. Prokuroria gjyqi shtyhet në vjesht Tahiri, kjo është jeta ime, në faqen 7. Dhe shifrat tradhtuan Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, sa para morën nga Ruçi deputetët e opozitës së re. Isuf Kalo replikon me shehun për bllokun, pse Mehmeti vrau veten në negocim me Enverin. Intervist: mjeku personal i diktatorit tregon për librin dhe marrëdhëniet me Enver Hoxhën, e trajtoja si pacient. Në foton qendrore pra shohim ish diktatorin Hoxha me mjekun e tij personal Isuf Kalo dhe kryeministri i vetvrar Mehmet Shehu. Bashkim Shehu me 5 leksione mbi letërsinë, bloku i Kalos se di nëse do e lexoj, në faqen 18 dhe 19. Opinionet e ditës vinë sot në faqen 14 dhe 15.
Përballja me propagandën nga Adi Krasta në faqen 15. Dashuria për qenin në triko nga Frano Kulli në faqen 15 dhe Alfred Papçiu, i madhi Ismail Kadare, i përket jo vetëm Shqipërisë, por mbar njerëzimit në faqen 14. Me opinionet ndajemi edhe nga faqja e parë e gazetës Panorama për të shkuar tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për mapon e cila vjen me këtë kryartikull, zhvillimet politike nga teatri tek astiri, qeveria nuk ndalet në kursin e saj. Pas 30 qershorit, shumë pak gjëra duket se ka ndryshuar në mënyrën se si funksionon shteti apo demokracia në vend, koncensionet e rënda, liria e rrezikuar e medias, votimet e dyshimta dhe shtypja e formës së protestës mbetën shqetësimi i ditës, një shkrim që e gjeni në faqen 3. Shpërthimi i Adi Krastës ka nisur çarja përfundimtare si pararendëse e vet fundit, monologu i gazetarit dhe prezantuesit të njohur në emisionin e tij A Show, shkrim që e gjeni në faqen 2. Ndiq paran, Basha tregon planin për rikuperimin e parave dhe pasurive të vjedhura. Sipas Partisë Demokratike, hapi i parë do të jetë miratimi një pakete ligjore radikale kundër krimit dhe korrupsionit qeveritar dhe hetimi i korrupsionit në nivele të larta. Një shkrim që e gjeni në faqen 3. Reforma në drejtësi palet të mbeten të ndara edhe 3 vite më pas. Skepticizmi për reformën në drejtësi vazhdon të lexohet edhe 3 vjet më pas, teksa po afrohet ngritja e strukturave të reja, një shkrim që e gjeni në faqen 4 të gazetës Mapo për këtë ditë të martë. Ekonomi në faqen 9 deri në 11, çmenduria e Milot Baldren, kostot mund të rriten edhe me 44 milion euro, totali shkon në 300 milion euro. Shqipëri, bizneset e mëdha po investojnë më pak, ulet kërkesa për kredi, një material që e gjeni në brendësi. Komenti në faqen 6, tramvaj, përpjeta dhe diploma universitare nga Veton Surroj. Opinion në faqen 7, disa zhvillime që tregojnë se Rama nuk po bën asnjë tërheqje. Dhe seancat, gjykimi i shkurtuar për Tahirin, ish-ministri revoltohet. Shtyrjet e seancave kanë sjellë zemërimin e ish-ministrit Sajmir Tahiri, në shtator mund të jepet pretenca ndaj tij. Në faqen 5 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Komenti i ditës në faqen 7, Leila Moses Onesh, e ngarkuara me punë SBA-ve në Tiranë, reforma në drejtësi i jep një formë të re të ardhmes suaj. 21 Korriku i 2016 filloi me pritshmëritë e një votimi mëngjesi në Kuvendin për reformat kushtetuese. Këto reforma kishin qenë në lëvizje për pothuajse 2 vjet, pas negociatave që zgjatën gjatë gjithë ditës. Partia Demokratike miratoi draftin. Kryetari i atëhershëm i Kuvendit Meta falenderoi Bashën dhe zotin Rama dhe i vlerësoi për pjekurinë e tyre gjatë negociatave dhe tha se drafti ishte gati për të miratuar. Votimi filloi pas mesnatës së 22 Korrikut. Ishte unanim, të gjithë votuan për të bërë këtë ndryshime historike. Ky votim tregon se çfarë të bëjnë udhëheqësit e Shqipërisë kur punojnë së bashku për të mirën e përbashkët. Prej orës 1 të mëngjesit, Shqipëria kishte një të ardhme të re, sepse politikanët shqiptar kishin vizionin për të luftuar së bashku korrupsionin dhe për të ecur përpara drejt realizimit të ëndrave të pranimit në Bashkimin Evropian. Me komentin e Leila Moses Onesh, largohemi nga gazeta Mapo për të shkuar në këtë momente tek faqja e parë e të përditshme Skoha Jon që hapet me kryartikullin 3 vite me reform, por ende pa drejtësi. 3 vite nga miratimi i reformës në drejtësi, shqiptarët kanë parë me qindra raste ku është provuar se çështja e zbatimit të reformës ka shërbyer si alibi nga qeveria për të fshehur krimet e qeverisjes. Në këtë kohë kanë ndodhur skandalet korruptive dhe krimet e qeverisë më të mëdha, duke nisur nga kanabizimi i vendit e deri te koncensionet me qindra miliona euro vjedhje. Nuk ka asnjë zyrtar të lartë të dënuar dhe asnjë garanci se drejtësia e re do të merret me këta ministra dhe kupollën e qeverisë, një shkrim që e gjeni në faqen 3. Presidenti Ilir Meta, krenar që 3 vjet më parë reforma në drejtësi u miratua me konsensus. Në faqen 24 vjen shkrimi që shoqërohet edhe me një foto të kreut të shtetit. Regjizori Edmond Budina po erdhën për të rrëzuar teatrin, do të bëhet nami. Në faqen 8 e gjeni shkrimin dhe intervistën e regjizorit të njohur. Gazetari Andi Bejtja, ja sa mirë e parashikoi Komisioni i Venecias reformën në drejtësi. Një material që e gjeni sot në faqen 6, ndërsa përfaqësuesja e SBA-s Leila Moses Onesh, gjithçka po shkon shumë mirë në reformën në drejtësi. Në faqen 6 keni mundësi ta lexoni edhe këtë shkrim, ndërsa kreu demokrat Basha plani ynë për konfiskimin e parave të korrupsionit në faqen 2. Ramush Haradinaj, taksa ndaj Serbisë nuk hiqet deri në njohjen e Kosovës. Intervista në syri.net në faqen 11 vjen shkrimi dhe kryetari i LSI-s Kryemadhi e lindja mbahet në këmbë nga mashtrimi, korrupsioni, premtimet e pambajtura dhe fasada mediatike, një material që e gjeni në faqen 9.
Kjo ishte faqja e parë e gazetës kohajon dhe të gjitha shkrimet e publikuar në të. Në këtë momente shkojmë tek Dita, e cila hapet me një info analizë me kryertikull e turpshme. Pas Mithatit konfirmohet turpi i radhës kundër luftës antifashiste nacional qëllimtare dhe dëshmorëve nga një qeveri e votuar prej familjarëve të tyre. Stadiumi kombëtar i rindërtuar nuk do të mbajë më emrin Qemal Stafa. Qeveria nëpërmjet Federatës Shqiptare të Futbollit e nxjerr emrin e kryedëshmorit në shitje. Publikohet njoftimi zyrtar. Emri i ri do të vendoset nga sponsori, presim oferta deri në 15 gusht. Një apel bukshkallësit në krye të Partisë Demokratike. Stadiumi kombëtar e ka një emër që është bler me çmimin e gjakut për lirinë e dheut. Quhet Qemal Stafa. Ky emër do të jetojë sot e mot ndër breza. Një shkrim që e gjeni në faqen 3. Shoqërohet edhe me një foto të projektit përfunduar të stadiumit kombëtar. Ky artikull për ditën e sotme, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni për Tritanin dhe të tjerët që nuk e duan bllokun. Replika e mjekut të Enver Hoxhës, profesor doktor Yusuf Kalos, me kontestuesit e librit të tij Blloku. Ai ishte pacienti i tij Enver Hoxha, gjeneruesi dhe shkaktari të gjitha të këqijave të asaj kohe dhe të tjerët e bllokut ishin gomer. Pikpyetja që duket se merr përgjigje në faqen 8 të gazetës Dita për ditën e sotme. Vargjet e përditshme nga Arbenduka në faqen 6 për 13 tetorin dhe detyrat e presidentit që kërkon zgjedhje. Ky është një tjetër shkrim. 3 vjet nga reforma në drejtësi edhe sa duhen, analiza në faqen 5. Në fund keni mundësi të lexoni këto shkrime. Procesi i Haradinajt dhe paria e Tiranës që duan të bëhen ramush, nga Bedri Islami, intervista dhe analiza në faqen 7. Në brendësi nga faqja 16 deri në faqen 18 sot lexoni për poezinë universale dhe lavditë e rreme nga Mojkom Zeqo dhe Ramadan Sokoli, studiuesi që u dha shekujve Z nga Enver Kushi. Gazeta Dita i lë radhën në këtë momente të përditshme së tema dhe titujve kryesor të ballinës së saj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shkojmë deri në fund zbatimit të reformës në drejtësi. Ky është kryertikulli në faqen 3, 3 vjetori i miratimit të reformës që ndau politikën shqiptare. Shkrimi shoqërohet me një foto qendrore, figura të rëndësishme që janë marrë me reformën në drejtësi, dje tek aktiviteti i inaugurimit të polit të drejtësisë. Nga Ramaform në reform, Mit Sokoli tërhiqet nga komploti sorosian. Kjo është pyetja në faqen 4. Antena brenda familjes, Jari i del në krah Tritanit kundër doktor Kalos. Raporti i KSH-s, korrupsion, para dhe seks në këmbim të notës në universitet. Në faqen 6 dhe 7 keni mundësi të lexoni këtë shkrim, ndërsa në fund do të lexoni reforma në drejtësi, udhtimi hap pas hapi i aktit politik më të përkrahur nga shqiptarët dhe të sulmuar nga politikanët. Sot 3 vite pas miratimit të ndryshimeve kushtetuese të paketës për drejtësinë, që tashmë quhet rëndom reforma në drejtësi, janë ngritur vetëm 3 institucionet piramidale të sistemit të drejtësisë. Gjykatat e Vettingut, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, shkrim që gjeni në faqen 4 dhe 5. Lulzim Basha, përpjekje qëllimshme për të bllokuar reformën, si u detyrua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kreu i Partisë Demokratike të votonte pro. Lulzim Basha u përdor nga Sali Berisha deri në momentet e fundit për të mos e miratuar reformën në drejtësi 3 vjet më parë. Në takimet e tij me zyrtarët e SBA dhe BE, ai jepte fjalën se PD do të votonte pro reformës, por sa po largohej nga ata dhe fliste me Berishën, ai dilte kundër, shkrim që e gjeni në faqen 5. Çmenduria e rrugës Milot Balltren, kostot mund të rriten edhe me 44 milion euro, totali shkon në 300 milion euro. Kuvendi i Shqipërisë miratoi me nxitim në seancën e fundit të këtij sezoni kontratën koncesionare të formës së partneritetit publik-privat me rrugën Milot Balltren, shkrim që e gjeni në faqen 6. Shohim editorialet dhe opinionet. Editoriali ditës vjen nga Mirobaze dhe mban titullin "Shpresa vjen nga ata që mallkojnë reformën". Nëse doni të dini sa e thellë dhe serioze është reforma në drejtësi, shikoni pasojat e saj politike. Shkrimin e gjeni në faqen 8. Bledi Lumani, konspiracioni i madh botror anti-shqiptar. Nëse ka një fjalë që mund ta përshkruajë më së miri gjendjen e politikës, drejtësisë, ekonomisë, sportit e gjithçka tjetër në shoqërinë shqiptare të këtyre 3 dekadave të fundit, është korrupsioni. Shkrimin e lexoni në faqen 8.
Profesor Dr. Yusuf Kalo, një replike detyruar me Tritan Shehun për blokun. Nuk kam pse ta fsheh që reagimi mediatik i kolegu tim të mirënjohur Tritan Shehu ndaj meje si autor dhe librit Bloku më ka befasuar disi. Në faqen 9 vjen shkrimi. Alfred Peza, oligarkia sipas opozitës së rrugës dhe realiteti shqiptar. Një shkrim që e gjeni në faqen 9 të gazetës Tema për ditën e sotme. Nga tema do të shkojmë në këtë momente tek faqa e parë, një tjetër të përditshme bëhet fjalë për gazetën Sot, e cila hapet me kryerartikullin: Shtetet e Bashkuara të Amerikës trondisin Meton dhe Berishën, drejtësia po çlirohet nga ata që kanë marrë peng prej vitesh, struktura e posaçme antikorrupsion, guri i çmuar i reformës nuk do të tolerojë askënd. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme, ndërsa më tej do të lexoni: Afron shkarkimi i Ilir Metës, Këshilli i Emrimeve në drejtësi nis për zgjedhjen e kandidatëve të kushtetueses pas 2 javësh, emrat në dorë të presidencës dhe parlamentit. Mëtej, Gramozruçi, mesazh Ilir Metës, reforma në drejtësi, procesi pa negociueshëm, kushtetuta dhe ligji do të jenë mbi kompromise. Deputetët pa fund benefite, 320 milion lek kanë shkuar në 3 muaj për karburant, dieta dhe telefona, ja bonuset që ka marrë secili. Një shkrim që e gjeni në faqen 5. Mëtej do të lexoni: raportimet e amerikanëve, Enver Hoxha pastroi 25% të partisë gjatë 7 viteve në pushtet, ja si Jugoslavia kërkonte rrëzimin e tij, në faqen 12. Sajmir Tahiri, mesazh të koduar Edi Ramos, publikon foto me breshk dhe shpërthën në akuza, ish ministri rrezikon 15 vite burg. Në faqen 9 të gjeni shkrimin, ndërsa do të ngjitemi në krye. Basha hiq dorë nga protestat dhe del me alternativë për të ardhur në pushtet, ja si do ta hetojmë korrupsionin. Në faqen 7 e gjeni shkrimin. Represalje në kompanitë e sigurimit, pezullim licence për pronarët e lidhur me krimin dhe të regjistruar në parajsat fiskale. Në faqen 11 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Partia Socialiste futet në zgjedhje, Edi Rama rikonfirmohet kryetar, ndryshojnë krerët e degëve dhe OS ja agenda e asamblesë ditën e sotme. Në faqen 6 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim, ndërsa më tej do të lexoni: Kolegji zgjedhor në zona Stret Patozin hapet rruga për konstituimin e këshillave bashkiak, Partia Demokratike, mesazh qytetarëve. Një shkrim që e gjeni në faqen 8. Skandali Veneto Banka, ja si Sejko lejoi batërdin e SGA me mbledhjen e borxheve, nuk mbrojti kontratat e kredimarrësve. Një shkrim që keni mundësi ta lexoni në faqen 10, ndërsa më tej komentet dhe analizat në faqen 16 dhe 17. Besi Bekteshi, patetizmi formular biografik në Partinë Demokratike, karshillëk ndaj reformës në drejtësi. Bardhul Bejko, paradoksit e trefishta të 13 tetorit dhe Ramazan Sherja, përse një ambasador i huaj i kujtoi Voltana Ademit 1913. Të ishin ditët kryesorë të gazetës Sot, të cilat i përfunduam me komentet dhe analizat, ndërsa në këtë momente do të shkojmë tek Telegrafi, e përditshmja tjetër e cila sot hapet me kryerartikullin: Departamenti i Shtetit braktis demokracinë në Shqipëri. Ish ambasadori shqiptar në Washington dhe OKB Agim Nesho analizon për prestigjiozen amerikane Foreign Policy: Shqipëria sot po përjeton një krizë kushtetuese dhe qeveria rilindjes është njollosur nga përgjimet e Bill që demaskojnë shitblerjen e votës. Qëndrimi një anshëm dhe jo demokratik i zotit Palmer, bojkoti votimeve dhe kush po i drejton burokratët rajonal të Dash në faqen 2. Xhevat Mustafa: Soros me fondacion në Shqipëri është djallë për shumicën dhe ëngjëll i mirë për ata që përfitojnë. Një shkrim cilin sot keni mundësi ta lexoni në faqen 4. Hetimi i kontrollit të shtetit, mos dërgimi 1.4 milion listë pagesave në ISSH ka bërë që qytetarëve të mungojnë mbi 100 milion euro sigurime, një material që e gjeni në faqen 6. Babzia me rrugën Milot Baldren, kostot mund të rriten edhe me 24 milion euro, duke arritur në 300 milion euro ose 17 milion euro për kilometër, ja faktet e skandalit. Në faqen 6 dhe 7 e gjeni shkrimin. Favore seksuale në këmbim të notës, raportet që kryqëzon universitetet shqiptare, 1 në 4 studentëve u është kërkuar nga pedagogët favore seksuale për të kaluar provimet. Arsimi i lartë i mbushur me korrupsion, ndikim politik dhe blerje librash, ja universitetet në Tiranë dhe në rrethe. Në faqen 10 e gjeni këtë shkrim.
Mëtej në rubrikën Politika e ditës, inaugurohet poli i drejtësisë, godina e re e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor. Kreu i shtetit, negociatat me Bashkimin Evropian çelen me zgjedhje të lira. Neritan Sejamini, reforma në drejtësi, garanci për korrupsion dhe Vincent Oej, teoria e kaosit dhe reforma e deformuar në drejtësi. Në faqen 3, 4 dhe 6 keni mundësi t'i lexoni këto shkrime. Mëtej studim dhe punësim, ja si mund të studioni dhe punësoni në Zvicër, dokumentet, pagesat, rregullat dhe 3 kriteret e aplikimit, shqiptarët e Athinës ndër vite dhe politika greke e emigracionit 11 dhe 21. Janë faqet ku mund t'i lexoni këto shkrime për ditën e sotme. Rrëfimet e papublikuara të Arif Haskos, Servet Tartari, si e iniciova. Para 20 vitesh ish generalin legjendar të ushtrisë, përse e dënoi Enveri, sabotimin në ekonomi, roli i Ballukut, gradat burgosja dhe vizita e Dekuelarit. Në faqen 18 dhe 19 e lexoni këtë shkrim. Rubrika Mozaik dhe aktualitet, hyqmet zane, zaptimi i sheshqeve dhe turizmi i munguar në Elbasan. Hysk Borobojka, natë ditë pra në veprim, monolog pa mbarim. Në faqen 8 dhe 16 keni mundësi t'i lexoni këto shkrime. Në faqen 14 dhe 15 do të lexoni këngëtarja korçare Lazarela Deti, dashuria për skenën, ëndra hollywoodiane dhe mirënjohja për publikun. Në faqen 14 dhe 15. Mjekësi, ja dieta që largon bllokimin e arterieve dhe atakut kardiak tek personat me mbipesh dhe kolesterol, shkrim që gjeni sot në faqen 22, ndërsa në faqen 7 dhe 17 keni mundësi të lexoni opinionet dhe komentet e ditës së sotme. Informaliteti dhe gjendja reale nga profesor Arben Malaj në faqen 7 dhe avokatët e shtetit dhe shteti pa avokat nga Kozma Gjini në faqen 17 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim për ditën e sotme. Ndajemi kështu edhe nga Telegrafi, me të cilin përfundojmë titujt kryesor pra për gazetat politike në vend për të shkuar tek ato sportive dhe informacionet nga bota e sportit, të cilat i gjejmë të pasuruara në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, e cila për ditën e sotme hapet me këtë kryartikull: Takaj, sulm nga Spanja, jap se i djeg Prodanit. Presidenti i Skënderbeut, klubin po e përndjekin edhe në FIFA, gati faktet ronditëse. Ish sekretarit Federatës Shqiptare të Futbollit janë nxjerrin me zë dhe figurë të vërtetat, një shkrim që e gjeni sot në faqen 4 dhe 5. Opinioni i ditës vjen nga Artan Shtypi për profesionin dhe profesionistët e sportit në faqen 6. Sipas të dhënave të kompanisë së famshme të auditimit Deloitte, sektori i fitnessit në Evropë në vitin 2018 kishte 62 milion klientë që gjeneronin 27.2 miliard euro të ardhura. Ky sektor punësoi 750.000 njerëz në 62.000 struktura të dedikuara për këtë aktivitet. Në vitin 2018 ky tregues është rritur me 3.5%, ndërsa në 10 vitet e fundit numri i njerëzve që merren me fitnes është rritur me 72%. Në faqen 6 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim tek Panorama Sport e ditës së sotme. Mëtej do të lexoni ikën Rama, Kuksi firmos me Gavazajn dhe tenton Bregun. Nga faqa 5 deri në faqen 8 pra detajet. Skënderbeu Kantier Devolli mund të jetë trajneri i ri. Enis Gavazaj duke firmosur me Kuksin është fotoja kryesore e ditës së sotme tek Panorama Sport. Mëtej Tirana, synohet dita, pezullim dhe gjob për Hasanin në faqen 6 dhe 7. Me sfushori, luftëtari drejt shkrirjes Ramadani akord me vllaznin. Në faqen 8 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Alarm tek Partizani, arbitri u bën skandal. UEFA ka vendosur që ndeshja 25 Korrikut Partizani Sherif Tiraspol të gjykohet nga një tresh arbitrash rus me kryesor Kiril Levinkov. Sikur të mos mjaftonte konflikti i interesit pasi kundërshtari të kuqve vjen nga një territor në Moldavi, por me ndikim rus, gjyqtari në faqen 2 dhe 3 e lexoni shkrimin. Arena kombëtare, zyrtare, Federata Shqiptare e Futbollit shet emrin e stadiumit për 3 milion euro në faqen 24, ndërsa mëtej do të lexoni Inter Marota qetëson Konten, do të marrim 2 sulmues në faqen 17. Juventus Dybala pranë PSG-s, Juvja në sulm për Kiezën në faqen 14 dhe 15. Milan akord total me Korean.
Benacer vishet Kuqezi, një shkrim që gjeni faqen 16, Gjermani, telefonat nga Kovac, Sane, një hap larg Bayernit në faqen 21 dhe Reali i Madridit sfidë Barçës, Bale dhe 90 milion euro për Neymar në faqen 18 dhe 19. Me panorama sport, mbyllim shtypin e ditës për këtë ditë të martë. Mirëkthyer së bashku sërish në transmetim të drejt për drejt pasi pam më herët titujt kryesor gazetave, ndërsa tani do të nisim telefonatat dhe komunikimin e drejt për drejt së bashku. Siç u thash edhe në nisje të shtypit të ditës, sot do të flasim për vettingun që Partia Demokratike ka nisur brenda rradhëve të saj. Gjatë ditës së dieshme në Report Televizion dhe Shqiptaria.com, por edhe një ditë më parë pra keni pasur mundësi që të shikoni edhe formularin të cilët duhet të plotësojnë të gjitha figurat e rëndësishme të Partisë Demokratike, por gjithashtu edhe zyrtarët e lartë apo anëtarët e thjeshtë të saj pra të kaluar ato që quhet procesi brendshëm vettingu në këtë forcë politike. Pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme tashmë e keni edhe në ekran së bashku edhe me rezultatin e deri tanishëm të votuesve. Partia Demokratike nis vettingun e vetvetes, a e rrit kjo besimin e qytetarëve te ky subjekt politik? Deri në këtë moment 74% kanë votuar jo dhe 26% po në lidhje me këtë pyetje, ndërsa do të presim telefonata që tashmë duket se kanë mbërritur në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Shkodra. Po, mirë se erdhët. Falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Si të duket kjo nisme e kryetarit Basha apo e drejtuesve të lartë të PD-s? Unë di me thanë, me Partinë Demokratike kam kanë që ishin lëvizjet e para në Tiranë janë Shkodër. Po banë 30 vjetë edhe të gjithë po krenohen politikanë të njënë që sikur presidenti krenohet do të për reformën në drejtësi, me fjalë që mirat unik i 140 deputet në parlament, po dihet se 140 në parlament veç kanë marrë rrogën vazhdimisht ata djeta e punë, po mas 3 vjeç. Po si ka mundësi nuk dënohet se mirë Tahiri, nuk dëshiroj që të dënohet, se pa marrëmeja nuk ka kur farë fajet, se fajet janë përbashkëta, por populli, vetëm populli u dëno ka pa drejtësi, do më thonë populli shqiptar ka jashtë standardit, si në kohën e komunizmit, si në kohën e demokracisë, si çdo gjë, është një diçka që sharake që ka bëhte në Shqipëni, është shumë e vështirë, ishte në atë kohë, edhe në kohën atë në armik i popullit, ata nuk ishte populli armik i popullit, po ishte armik i pa drejtësive dhe bashkënisë edhe shkeleve drejtave të njeriut. E jo kriminella e jo gjaci u arratishin, jo të tradhtarët atë dheuta, se absolutisht jo, pra kanë të reguë gjana, edhe të kota, me fjallë burgjet e gjana, betu me pa burgjet shqiptare, ka për të ish dega mençme e Shkodrës, do biruca që kanë për shumë aty që... Muzeu i Kujtesës që është bërë sot. Shumë pak, edhe kam shkuj dit me një veterinar, i thëmë vetë, si ka mundësi, një të përmetu 2 vetë ose 3 vetë në këta biruca, qëfar tip baktijet mund tjetojnë, marë tha me futsa, edhe një bakti, një dërë, ose ditë që ka ma mërmeja se të sofë. Te Muzeu i Kujtesës? Te Muzeu i Kujtesës, që është bërë tani, vendi dëshmisë? Në Shkodër, me ime, është diçka katastrofë. Pa të ka kënë katastrofë tortura, katastrofë gjonë, po të qësë një shembull, në 2002 nga më këthy prej Anglijet prej Londrët, edhe më ka të kumë në polici për me fjetë 2 net për arsye për me kap avionin e gjana, edhe vite polici më hapë të sportelin, më thote mu, jo si kishëm, se si ishëm gjapër deni me gjapër në kësim, edhe kërë 2 orësh, dërin te apo kafe, thote, ma me fjallë kërë 2 orësh. Qaj apo kafe, po. Po, atje në Albani, thote, policia në atë kohë, kërë 2 orësh, i thëmë të nëzërshin, i thëmë betë, prej Beruca që gja, po bëni pa thy nuk leshin të të ra, të të tërtëru. Ku jena me nivellet evropiane, ku jena me gjithë gja, janë standarde këta, që është tërp me diskutu standardet që këta. Vetën bajnë ligje, e ligjet nuk i aprovojnë. Ligjet le t'i bajnë edhe për veti për të tanë. Për të tanë, unë ligjin e du, edhe është i mi ligjin jonë, po t'i gjithë populli shqiptar dënë ligjë, po jo ligjë në Sardina është ligjë me kushtetu që t'jenë të gjithë barabarë,
para ligjit. E qartë. Është e kundërta. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e këtij emisioni. Në fakt ka shumë debate në lidhje edhe me mënyrën se si funksionon legjislacioni shqiptar apo sa i mirë është. Mua më ka takuar të paktën të dëgjoj nga juristë të njohur apo nga persona që njohin mirë ligjen që Shqipëria realisht ka ligje të mira, janë të formuluara mirë, por problemi qëndron tek zbatimi i tyre, pra nuk zbatohen asnjëherë siç duhen dhe gjithmonë anashkalohen apo lexohen në mënyra të ndryshme. Do të presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Ju falenderoj për komunikimin. Po. Këtë shkodranin ma rrallë në zërën telefon. Për s'ka telefon në asik tjerve për shdet dita dhe nuk është bukur naivë, ha? Jetë një rrallë dhe tjerve të këtë dalë njëherë një avë, pak nëse... Po nuk është se i zjedhim ne, nuk është se i kemi ne në dorë të... Shfar telefoni ka i i të gjithë në mesaj? Tani, a i ndoshta e provon që nga koha që jemi në reklama, se përderisa hyri direkt telefonata e parë, do të thotë që në reklama i kanë bajtur linjë. Pa dhe zhjonë, do sende, do zhjonë... Mirë, të lutem, të mos ndaremi tek gjërat parëndësishme, mendimi për temën, çfarë mendon për vetingun që PD-ja ka nisur brenda vetes. Po, është larguar siç duket telefonata, do të shkojmë. Mirëmëngjesi Besi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Mirëmëngjes. Tema interesante. Po. PD-ja desh të bënte vetingun në politikë që kur u hartua reforma në drejtësi. E cila do bëhet nga spaku dhe jo nga politika të vetvetes. Kjo është një manovër e Partisë Demokratike e cila me akëtë rast do të thotë që kur të vi vetingu real ndaj gjithë politikanëve të korruptuar që nga 92-shi, thotë unë e bëra vetingun. E para. E dyta, unë po shikoj që atje në ato kërkesat që kanë zira jo, nuk ka asnjë problem për çështjet ekonomike dhe korrupsionin që ka brenda Partisë Demokratike me pronat dhe kush deputet apo kush politikan ka qenë me pasuri marramendëse. Pra ajo bën një fiasko këtu duke diskredituar veten akoma më keq për të kaluar këto ditë të vapës të Korrik Gustit dhe duke mos ditur të dalë nga Qorsokaku që ka futur veten, duke dalë nga kuvendi e duke mos u futur në zgjedhje, një skandal i vërtet me përmasa botërore. Po. Unë po të them me fundit, nëse Partia Demokratike nuk reformohet brenda saj, 90% të atyre njerëzve që janë të degeneruar, Partia Demokratike nuk ka për të ardhur kurrë në pushtet. Alibia se Edi Rama vjet zgjedhjet është një alibi qorase, alibia qendrore e vërteta është se nuk e mund dot Edi Rama në Partia Demokratike sepse dy drejtuesit kryesor të saj, kryesorët, janë të korruptuar deri në fyt. Dhe për para Partisë Demokratike qëndron një mal i lartë Edi Rama, i cili ka bërë reforma të domosdoshme dhe mbi gjitha reformën drejtësi që mbështetet nga amerikanët dhe evropianët, dje i dha një grusht të fortë të gjithë suitës së Partisë Demokratike dhe presidencës, duke mos qenë aty në të takimi që u bë aty përshëndetës me rastin e 3 vjetorit. E qartë. Të përshëndes fort, beso që i dëgjon njerëzit me pasion dhe ajo vretja që bëri ai shoku pra të Shkodranin, jo se foli ai e si zoti që e ka blinjën, por ai ja fut kodra pas bregut, ju keni tem tjetër, ai me të lutem të mos ndalemi. Historinë e Shqipërisë. Mos komentoj mendimin e njëri tjetrit. Falenderoj që u bërë pjesë e emisionit, secili ka drejtën e tij të jap dhe të flasë ashtu siç e mendon dhe ne e kemi këtë tek emisioni që mund të flisni edhe për tema që nuk i përkasin asaj që kemi përcaktuar, pra që nuk i përkasin temës së ditës. Mirëmëngjes, përshëndetje telefonata e radhës. Përshëndetje. Mirë se erdhe, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Shiko këtu, Lul Basha edhe Ilir Meta nuk vinë po shtet asnjëherë. Po. Se Edi Rama sa është si Mali Karabit. Mali Karabit është Edi Rama. Hajde bëj shtet në këtë Shqipërinë tonë.
edhe të të përshëndes për telefonatës ndarë. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit edhe që diskutove me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po, mirë se erdhët, mendimi juaj për temën. Po, faleminderit. Për temën do të thosha që vetingu që bën Partia Demokratike është problemi i Partisë Demokratike, është problemi antarëve të saj. Jo, po, së të qoftë ka një lloj ndikimi se një forcë politike që ka bërë veting brenda vetvetes, nëse ky është një proces i rregull, sigurisht që duhet të ketë më shumë besim tek populli, është normale. Këtu jam dakord. Nëse ky është një proces i rregull, prandaj unë thash, është një problem brenda Partisë Demokratike. Po. Nëse do të jetë i rregull, siç kanë qenë gjitha zgjedhjet që ka bën, të gjitha të rregullta, të gjitha kanë qenë okay. Kështu atëherë edhe ky do të japë rezultat, nuk diskutohet. Por nëse do të jetë siç kanë bërë zgjedhjet, paktën po themi këto të fundit, nëse kulturhashin e me të tjerë, pastaj mendimi jepet ndoshta mos i kaloj 50% e vetingut ose mos i përfundoj. Megjithatë, ai është problem i brendshëm Partisë Demokratike. Unë kisha dëshirë të thani diçka tjetër. Po. Në këto tema që vendosin ju, keni vënë edhe një tabelë aty ku thotë po jo, që shprehet në përqindje. Po. Me sa e kam ndjek unë dhe e ndjek vazhdimisht, sepse jam invalid që s'kam çfarë detyrimisht i ndjek, pavarësisht se rrallë qas në telefon. Në përgjithësi, tel që çdo gjë është kundër opozitës. Pra, përqindja, 25% thonë do të rritet. Po. Temën e sotme, 75% jo. Pra, është kundër asaj. Edhe për temën e djeshme ka qenë pas, edhe për temën e tash me bën një krahasim të vogël, atë 85% që e bën Partia Demokratike, si 85% e shqiptarëve refuzuan etj. A thumë se si ajo 7 bën 42? Më fal, 42. Po, jo, s'ka problem. Edhe 42 saktë është. Po, faleminderit. Ai shef dikush për shembull këto, për që më tepër ju që jeni televizion, ta bëni një analizë me gjë. Ore ky popull që tashin me vërtet e menojnë dele popull. Se aty në përgjithësi dalin simpatizantët, ata që shkruajnë, që votojnë në Facebook etj. Po. Përsëri, domethënë, më e afërta është 65 me 35. Ka dalë më afërta që shkon mesatarja e asaj, po. Ama ka një dallim se kjo 75% që për shembull është nga 1000 vota, nga 100 vota, nga 200 vota, nuk është. Edhe sondazhet nuk pyeten gjithë, e kupton, bëhen me një kampion caktuar, po. Me një kampion i përzgjedhur, ju se keni përzgjedhur besoj kampionin atë. Jo, s'është fare se është në Facebook dhe aty mund të votojë kushdo, domethënë, mjafton të kesh një adresë Facebook. Është një sondazh është, po ta marrim kështu. Është një sondazh. Po nuk flitet për 1-2, flitet për gjitha temat që keni vënë. Nuk ka një temë ku të dali për shembull që populli, njerëzit që marrin telefon, ata që shkruajnë në Facebook, t'i japin drejt opozitës. Nuk po them Partia Demokratike, se ajo është kryesore, po opozita ndërsa. Së bashku me nësojnë, po. Atëherë do të ishte me vend një temë që edhe vetë Partia Demokratike ose simpatizantët, militantët e saj ta shohin, ore, ku është kjo opozitë? A është në tokë apo është në ajër? A është zoti dhe me këtë vetingu që po bën e rrit pak këtë përqindje në favorin e vet, se me ato që thot me 85% e popullit shqiptar është kundër, refuzon zgjedhjet etj, me ato nuk ka kundër, nuk mahet kundër, është i mbytur që mundot me majt për shkume. Po. Pra me këtë veting, dash zoti banë një punë, banë një gjangë, shikon, hapet, gjova një mision më ramë që në vanë që Partia Demokratike do hapet për intelektual, për të ri, për të tjerë, da është zoti bon dhe ajo, sepse edhe vendi pa opozitë s'ka kuptim, diskutohet. Normale, sigurisht. Nuk jam me atë që zgjedhjet e 30 qershorit ishin një fitore e madhe të tjerë në mënyrë kategorike. Ishte e keqja e domosdoshme. 30 qershori ishte keqja e domosdoshme për t'i prerë rrugën një diçkaje tjetër. Nuk ishte puna me marrë 61 bashki. Edhe ato me siguri, edhe Partia Socialiste veç që të bëjë analizë, e ka shprehë dhe do ta shprehë, që këto zgjedhje janë përkohshme. Dhe do të vinë zgjedhje tjera që do përcaktojnë tamam, ti shohim pastaj këto sondazhet 25, 75 ose 85. Unë të falenderoj shumë që bëre pjesë e emisionit. Mirë dëgjofshim. Para se të kalojmë tek telefonata e radhës, do të lexojmë disa komente që kanë ndoritur tek shqiptaria.com në Facebook. Na shkruan Gzim Murati, mirëmëngjes Besi, çfarë do të bëjë luzimin e kryet PD-s, nuk e beson njeri sepse ai dhe gjithë ata që shoqërojnë janë të korruptuar dhe duhet largohen nga politika. Aleksandra Ljollari Zhupa, mirëmëngjes Besi, jo nuk besoj. Artur Çausha, përshëndetje nga Italia, shumë shpejt veriu i Shqipërisë bie në grackën e kriminalëve dhe tradhtarëve që kanë 30 vjet që
Sundojnë pra dhe kjo politike e korruptuar i arriti qëllimet e saj duke hedhur popullin kundër njëri tjetrit. Drejtësia e re në Shqipëri falimentoi që kura sistemi komunist dhe nuk ka më drejtësi për tradhtarët dhe kriminalët. Taki Shkopi, mirëmëngjes, kjo lloj manovre që kërkon të bëjë Partia Demokratike nuk ka asnjë lloj besimi. Kjo është diçka e shpifur nga ato gjoja ne jemi të tillë se të atill, pra këta ju kanë shtëruar alternativat. Në shkruan kujtim Çelaj, Luli nuk ka për të ardhur kurrë në pushtet. Koldushaj t'i bëjnë veting vetvetes është thjesht hipokrizi, duke qartë se priten vetingun në drejtësi. Këta duan të shfaqsohen përpara ëndërësisë se s'mund të ndalin dot reformën e drejtësisë. Flutura Meça na shkruan çfarë vetingu as Partia Demokratike nuk e bën vetingun e vet. Partia Socialiste nuk bën veting, është një soi sikur thot Hajduti që unë volla, kuptohet që është falso veting, e bëjnë vetëm SPAK. Këto pra janë komentet e deri në këtë moment të mbërritura tek shqiptaria.com në Facebook, ndërsa në këtë moment do të kalojmë tek një telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Shtypi. Mirë se erdhe, faleminderit që u bëre pjesë e emisionit. Urim me emisionin, jeni nga stacioni raport të vetë më të mirë në Shqipëri. Faleminderit shumë që na ndiqni. Po, më thuaj. Nëse çes për gazetën sot për shërbajtën tonë Medën dhe Berishën. Po. Trondit Medën dhe Berishën. Kjo është për qenë me vonesja të tronditja e Medë dhe Berishë. Amerika është me vonese, e ka di shumë mirë se që ka bon Medë dhe Berisha për dërele se i e 30 vjetë. Po. Të do bën viting. Po si mund njallët një pacient me njallë vetën në pashkuet doktore. Dakor, po. Ish mundët njallë vetën në shpi. Nuk s'ka ke meku, kirurgu, ke neurologu, apo ke psikiatri. A ka bo vakina e gjithë gjukush vetën të dërë me vetingun? Do kanë bo që më kapë dhe saj që e në zotën nuk e la jo vetingu. Zotën pëshjel, kish, gjomi. Nuk ka të e lajtë të një që ka volta 30 i vot me pronat, me hipotekat, me eroizmin, me të gjithë me tendrat, me vjetë, me abuzimet. E në thot të bëj vetingu, thot në vete, ka në gjyrkja, ka vlerë, ka kishtë me shkujte. Në gjithate, kërë që fati komet drejtojnë të pa ditur, të ka zbatur, bazë gropër, dhe të pa ditur në këtë kështet. Po. Shala vitingu të da qoj në vend drejtësinit i popli me gjitha pa drejtësi që nga bo. Të falenderoj. Mirë, të falenderoj edhe unë ty, pa unë burko shkojmë të telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Nuk e di nëse kemi telefonatën në studio, u dëgjua në fakt televizje, por me sa duket nuk dëshiron të flasë. Shkojmë tek një tjetër komunikim, mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirë se erdhe. Por akoma atë peza, që më thonë, nga bjele shtu në një kohë kur që i ka qenë në gjukat për 1 miliard lek akuzue bashkëtorët e ti. Ti dhe ka fitur dhe gjishin, edhe ta shika, nuk ka të kumbajt ma. A në bankë shtumba. Ka që Mirë, e qartë. Mirë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Shkojmë të telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmëngjes o Besi. Po, mirë se erdhë, më thuaj. Po, profesor, për këtë temës. Po. Për punë e vetimut të PD-s. Po. Një gjë. Ajo është punë e mërëndshme e Partisë Demokratike, që nuk do të në hyrës një njëri, dhe është detyrë e saj. Sepse PD-ja është një ndër ato që ka shpreh vetimun politik që në pare në kur ka qenë. Dhe s'ka panorama me shokët e tij. Sepse se nuk kanë guxim të bëjnë, sepse janë të zhytur mënë në thesarin e mëndshëm të Shqipërisë që e kanë gëmbrur. Besi. Po. Në kupton. Prandaj, ai Basha po bën një punë që duhet bë. Mëna partisë vetë. Nuk ka të drejt asnjë që të thotë pse po e bën dhe pse si bën. Do ta bëjë se do të pastroj partinë e vet.
që ka probleme të mbrëmshme dhe ka probleme me pasuritë me këta, dhe të bëjë vetë, s'ka problem. Nuk është si problem atë. Çfarë problemi ka? Partia Demokratike është në zgjerim, edhe është në zgjerim me të vërtetë. Megjithatë, për sa i përket pushtetit dhe menaxhimit që po bën qeveria si sot, tu ka shumë korrupsione. Që inshallah do të bëjë ditë do të vijë. Inshallah do të dalë. Mirë. Faleminderit. Me gjithë shpirt, po jo, më falni se vën. Po jo, po thash mos e mbyll idenë, po. Po tham me gjithë shpirt pse? Se po i vujmë nerë zotëri, po i paguam ne popull. Po nuk e kuptojnë disa parafolë që flasin muhabite më burri dhe, se këtu nuk do të bëjnë hare, derisa të jenë pro qeverive, nuk do të bëjnë hare për popull. Po e ti është puna qeverive, kush do tjetër, se ti ke dhënë votën për të heqë, jo për të bërë zoti i vendit. Qa? Kush është ai? Kush do tjetë? Nuk ka rëndësi. Ti ke dhënë një votë për të heqë shtetin. Dhe të bëni qeverisje me ekonomi për popullin shqiptar, jo për veten e tyre. Ato po vën kombin, mi fjalë po vën veten mbi kombin. Kupton? Ky është vllabrim. Po të vesh kombin mbi veten. Të vesh kombin mbi veten, jo të vesh veten mbi kombin. Çfarë kush je ti? Po, nuk më krahasohet pra një njeri me të ardhmen e gjithë vendit. E kuptoj. Jo, burrë, çfarë po ky popull kështu më duket jam mësu, edhe duket që jam mësu me dajak. Se janë popujt e botës që të përvlojnë mënë. Unë kam vendosur të heq. Çfarë është kjo punë? E kuptoj. Po ban vetingun, si vitin po ban. Është pa gjykat kushtetuese, pa gjykat lart tash ako dhe ka pas njerëz, ka sa dush ka jurist që t'i vendosën punë më zotëri. Është jurist që i pa futën punë fare. Dakor, po shkollën, futën punë. E qartë po, e para. Nuk do ta vendosësh atë, futën te. Po, e kuptoj, po. Nuk e di aje i mendimit që pa dashur t'i futen fare politikës, po është më mirë që të ketë pa kohë. S'po them pa gjykat kushtetuese, po të kaloj pa kohë derisa të ngriten institucionet, se sa të jetë një sistem i kalbur, që besoj me gjithë dakord që Shqipëria ka patur sistemin. Kur? Po mirë, nuk e di kur, po as me atë sistem nuk besoj se duhet i vazhduar. Domethënë janë tek gjykata e lartë 20.000 dosje që s'janë prekur kur me dorë, imagjino, 20.000 dosje se kur do vi radha. E kupton, kështu që është politika, o besi. Jo, jam shumë dakord me ty që ka futur duart politika dhe po futi duart politika ka mbaruar i muhabet, po sidoqoftë kemi patur një sistem. E kuptoj, 3 vite janë shumë, po sidoqoftë kemi patur një sistem shumë të kalbur. Më bes. Mirë, unë të falenderoj gjithsesi që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Unë pak ndërhyj tek mendimet e telefonuesve, po sidoqoftë tek kjo puna e drejtësisë, në fakt është pak e vërtet që një sistem i kalbur drejtësie dhe nuk besoj se ka shumë nevoja, po ka shumë mend për ta kuptuar se si ishte dhe që si vazhdon të jetë përderisa nuk kemi ende rezultate as nga institucionet e reja sistemi i drejtësisë dhe është një nga gjërat që me apo pa ndërhyrjen e politikës e kalon vendin shumë vite pas dhe duhet edhe shumë vite për të rikuperuar gjithë ato dëme që i ka shkaktuar drejtësia dhe pa drejtësia në fakt këtij vendi. Shkojmë tek telefonata e radhës, mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin në televizorit se është zë i lartë dhe interferon. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po. Mirë se erdhe, më thuaj. Po si nuk jo, do të bëj fare koment me këtë pa fosin, po si nuk thot një fjalë për ata të gjykatit dhe prokurorët e korruptuarin që nuk po jeq këta po jeq Amerikani i ka futur të gjithë në sit këta të korruptuar. Ky e thot ashtë që pse u oqën, pse këta janë të gjithë korruptuar. Ai mor që thanë të gjithë mi ka vënë lekët vjeri, punati, babaj. Këta që me miliarda lek, ku jetën këta? Ky thot tani kjo drejtësi, thot pse i lanë, pse si lanë akoma. Jo, zotri, jo. 30 i ka futur në sit, Shtetet e Bashkuara që ne kemi ndërruar 50 vjet.
Nuk kemi thirrur, po nuk kemi qenë po se na ka me Rusia na ka bëna ka çorë me ta rusët, po kemi thirrur, kemi dhëruar gjithmonë për Amerikën. Edhe ajo do ta çojnë deri në fund. Këtë drejtësi, do ta çojnë deri në fund. Kush ka vjedhur? Edhe kush në këtë vend ka bërë, si ka dashur qefi, do shkojnë atje ku e meritojnë. Jo të themi që po kush ishte ata gjykatë kushtetues? A e pa të gjithë çfarë ishin ata? Kush i votoi ata? Kush? Edhe dualen në sytë të gjithë popullit shqiptar, dualen i pa gjithë popullit çfarë ishin ata. Dhe çfarë kishin bërë dhe çfarë kishin vjedhur ata, mor zotëri. Nuk ka në botë ata të vesh të vjedhsh edhe mos të faç atje që ore zotëri. Ku jete këto lek? Ku i more? Se ky popull vjen për gjykata dhe nuk miras që lloj të drejtë. Sepse janë gjykatit e klepave të 6 muaj që ka dhënë ai zotëria. Ka dhënë ata diplomën 6 muajare. Ne i dim të gjithë se jemi në Shqipëri o zotëri. Jemi në Shqipëri o zotëri. Në çdo lloj gjykate, prokuror, avokat, të korruptuar, të gjithë të qelbur. Kriminala pa fund. Edhe dhe aty më thot tani, po jo pse jo që këta rama, nuk jo që rama o zotëri, o popull shqiptar, nuk jo që rama ajo. Se po ti se për ramën ka do që dhe 100 vjet aty. Qa rame mo, qa rame. Edhe rama që ka vjedhur, që se ka vjedhur, do dhe atje ku e meriton. E kuptoj. Ju falenderoj shumë si gazetar dhe si televizion. Shumë falenderit. Faleminderit, mirë të gjofshin, faleminderit që u bërë pjesë e emisionit. Do të shkojmë tek një telefonat në këto momente. Mirëmëngjes, përshëndetje. Të lutem uli pak zërin televizorit sepse ka interferencë. Mirëmëngjes e mirë se erdhe. Për vetingun që do bëj PD-ja, s'ka të drejtë asnjë njeri, po ne shikojmë dhe komentojmë kush do bëj vetingun. Po. Ai do të bëj vetingun vetes, është një njeri pa besueshëm, e kupton. Ai hoqi Malinda Bregun, vuri Balliun. Hoqi Ersit Patosi, vuri Saljanin. Ja shikoj jo, besi. Kështu do marra ju shtarë. Si që marim për deputet të distën, kështu do marim ushtarë në partia, hiqë atë që më kundërshton e vikë. Prandaj nuk ka vlerë. Ai do të bëj vetingun e para, po është njeri i mirë të grihen antarët tonëve, pse u lidhen me Ilir Metën. E para, sepse është, ai del mbi shtetin, ai është hajdut, ai është i ka të gjitha, e ka share, e ka bërë, qa nuk i ka thënë. Luli dhe përfundimisht bën bashkë për një qëllim, për të mbrojtur pasurinë e tyre, kapitanin e tyre. A do t'i bëj dot vetin nga i Sali Berishës ore? Po qa thua mos ore besi? Lëre vetës që nuk e bën e nuk e bën, po. është pa, as nuk ka vlerë fare kjo besi. Dërsa, është ai liri, është parti familjare. Ai do të shkëputet në parë se ka marrë minus dhe në antarët e tia. Do të shkëputet në parë, ajo parti do t'iki. është parti familjare, më besi. Pa punuar se ditë ka gjithë Shqipërinë e ka pronë të ti, e kuptava. Ka marrë Florini, është e akuzuar për gjitha gjërat. Prandaj nuk e duan Luli. Luli nuk ka fjalë burëri. Ai më mirë të kishte dhënë dorëheqjen do të qenë shumë më i nderuar. Sepse ai nuk bën siç ka në mendje. Ata detyrojnë të veprojnë. Besi, të gjithë shikojnë. Jo se është i keqej. S'ka çfarë bën ai, e ka mbërtyer atë besi, lëviz do ta sa tjetër ai plaku i vjetër. Plaku bere. Mirë, faleminderit. Mirë dëgjofshi, faleminderit që bërë pjesë e emisionit, ndërsa tani do të flasim pikërisht për temën e ditës. Regjia ndihmon në këtë moment pra pasi të jetë bërë refresh faqes tek shqiptara.com edhe me rezultatin e sondazhit, është 70 me 30 rezultati i votave tuaja, 70% mendojnë që nuk e rrit besimin e qytetarëve tek kjo forcë politike e vetingu i nisur nga Partia Demokratike dhe 30% janë të mendimit që PD-ja kështu bëhet më e besueshme në sytë e qytetarëve me këtë proces që ka nisur dhe për cilin po diskutojmë ditën e sotme. Do të presim pa humbur kohë telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe.
Alo, përshëndetje. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit, mendimi juaj për temën. Në lidhje me pyetjen, unë kam mendimin se unë jam për një jo të madhe. Nëse Partia Demokratike do të bëjë vetingun, të paret që do të bie në lakur e vetingut, do të jetë Sali Berisha dhe Basha. Të paret. Po se besoj se Berisha dhe Basha e bëjnë vetingun për të gjek vetën e tyre. Kjo është një formë, një mënyrë, një veprim që thjesht e bën për elektoratin e vetë, sikur po ndryshojnë, sikur po bëjnë diçka të mirë, po absolutisht asgjë nuk do të bëjnë. Ishte një pyetje, një temë para disa ditësh për këtë aluizme, për të hipotekimin për pronat. Legalizimet falas, po. Legalizimet, a do zgjidhet problemi i pronave. Po. Unë e them me garanci se ka thonë të tjerë, që për sa kohë të ekzistojë ligji 7501, absolutisht asnjëherë problemi i pronave nuk do zgjidhet. Edi Roma, nëse do të mbetet hero kombëtar, më thojza, po e quaj hero kombëtar, duhet të heqë ligjin 7501. Ky ligj është ligji më shkatërrues. Lexova një ditë në një gazetë para 1-2 javësh, duke se shkruante një shkrim i Dajet Beqiri, ku nga 40.000 njerëz që janë vrarë nga gjatë kësaj periudhe që ne i quajmë demokraci, por që është anarshi, mbi 10.000 ishin vrarë vetëm për pronat, dhe që këto vrasje nuk do të ndalojnë asnjëherë. Sepse është pikërisht ligji 7501, ai ligj që zbatoi Sali Berisha për të bërë vetë të pasur, për ta ngatruar, për të bërë pasanik, për ta ngastrapore Ilir Meta, për të bërë pasanik në prona e tjera. Pra e bën të ligj, e zbatuan të ligj, thjesht për të vjedhur për vete. Dhe për sa kohë ky ligj do të ekzistojë, problemi i pronave nuk do të zgjidhet. Kam parasysh një thënie të një ministrit bujqësisë, ai që vdiqte Kalakulla, ku tha se janë 30, nëse do të kompensohen ato pronarët, janë 30 miliard dollar që do të paguajë shteti. Si ka mundësi shteti të paguajë 30 miliard dollar? Si ka mundësi paguajë qytetari që rrin pallat, paguajë shkreti paratë e këtyre që i vodhen këto pushtetarët e sotëm? Absolutisht një ligj që duhet bjerë poshtë. Faleminderit. Faleminderit mirë dëgjofshin, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Në fakt, sigurisht ligji 7501 ka problemet e veta, ama dhe qytetarët nga ana e tyre në shumë pjesë dhe shumë probleme, s'po them që janë fajtor, po sidoqoftë ka shumë raste që kanë dashur të zaptojnë një pronë e cila nuk është e tyre, dhe në fundit kur nuk ke dokumentacion dhe pronësi, sigurisht që pronari do i dalë një ditë pavarësisht se ajo ditë mund të jetë pak e vonuar, por sidoqoftë këto janë halli dhe probleme që nuk zgjidhen ku në Shqipërinë tonë të dashur. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë, faleminderit. Juve? Për sa i përket temës se kum ndjek vazhdimisht do ta ndjek. Vetingu, unë nuk e kam një temë, se jam 10 vjetër, po mushi po hej për 73 vjeç. Unë nuk e di vetim gjykatë, prokurorisë dhe vetim politik nuk ka mosit no. Megjithatë, është e drejta Partia Demokratike, nuk merren pas punës, se më përket merren, po vetingun herë në parë Partia Demokratike për mendimin tim që se ka një njerëz të ndershëm në Partia Demokratike që më ndjek në këtë momente, duhet ta bëj çdo bashku me LSI, e mësoj për LSI, edhe Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Çdo bashku për të mbuluar korrupsion. Mendimi jam për të mbuluar korrupsionin tipaq, po domthon kjo është ajo përgjithësia, domosht duhet të jap llogari puna pas i person, jo të tjerëve. Çdo bashku, pse na mashtoj bashkimin me partinë me LSI. Atë janë rrojt e korrupsionit, për mua, atë janë rrojt, fillon rrojt e korrupsionit kërke. Gjata e vjetër politike, e këtë të rritë, dhe këtë e të gjithë, po. Kështu që inshallah të zoti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa e kanë me gjithë me në reformën të rëtësi, e më i vëjnë pati shqiptarëve të varfër dhe të shohen një dritë, një shqitë, dritë pastë. Ashtu si që janë të gjira aty në ekranin e televizionit, të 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 kulluar, e pastë, e fikcije. Të zoti vendos drejtësia. Përshëndetje gjithë shqiptarëve. E qartë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Do të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Faleminderit juve. Nëse dashur. Po, më thuaj. Tema e sorme, si është?
Tema e sotme është Partia Demokratike nis vetingun brenda radhëve të saj, pra brenda vetvetes, a e rrit kjo besimin e qytetarëve te kjo forcë politike? Faleminderit për sqarimin se unë jam nga fshati dhe jam në natyrë. A lumë si ti? I lumtur jam. Po. Po bëf perëndia rreth të neve të fshatit. Po, më thuaj. Sepse neve na fshati vetëm një krah gjejmë aty te juve i besi dashur dhe te Andi edhe ca gazetarë të tjerë. Partia Demokratike e ka filluar atë vetingun me gjithmonë, po ka vajtur vonë. Partia Demokratike ish mëma e saj, e ka humbur që para 30 qershorit. Ajo në dash të bëj veting dhe në dash të mos bëj vetingu saj është, po tash një veting po deshi ta bëj shteti shqiptar, institucion, ose po të duhet ta bëjnë atë veting, ta bëjnë vetëm ndërkombëtar, se në dorën e atyre ka ngel ky popull. Ne presim populli besi dashur, pret 40 në reformat e 27 ose 57. Populli ka vajtë të palës nga këta demokrat, nga ata ca të tjerë, nuk ka rëndësi me emër. Që në jetën dhe deri më sot dhe e kam bërë këtë Shqipëri, ndofta shikoni ca asfaltje të bukura aty dhe ca pallate që nuk di se kush i ka ngritur. Shikoni ca shtëpi të reja që janë bërë me djem nëna që kanë ngel pa zot, kanë ngel një për ambesa dhe ku dije se si është ky fundi i kësaj Shqipërie. Vetingu Andi dashur duhet të filloj mboq, duhet të hapen burgjet për këta lloj. Duhet të hapet spaci me Ditës dhe burgu i Bulqizës. Këtyre derrave që e ka të ndisën këtë Shqipëri, duhet të vënë na 2 vagona, besi. Nuk e di se çdo sot vagon, po unë kam një minier këtu në Selenis të Vlorës. Po, e di. I shikoj ata vagonistë. E kuptoj mirë. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne, para se të shkojmë tek telefonata e radhës, do të ndalemi sërish tek disa komente që kanë bëritur tek faqja e shqiptaria.com në Facebook, pra aty ku përveç se mund të ndiqni live, keni mundësi edhe të jepni mendimin tuaj në lidhje me temën që diskutojmë, e cila pra më pas ky mendim lexohet edhe në ekran. E kemi lënë tek Vatmarku, mirëmëngjesi Besi, Partia Demokratike është drejt rënies përfundimtare. Lulzim Basha nuk ka reputacion në popull, pastaj janë të gjithë të inkriminuar në krim. Ai është lideri më i keq që mund të ketë Partia Demokratike, plus është i zhytur në krim dhe korrupsion, respekte nga Gjermania. Faleminderit që na ndiqni. Abdul Sufi, vetingun në Partinë Demokratike janë gënjeshtra, duhet largojnë gjithë komunistët. PD ka 70% komunistë brenda me sekretar partie me fëmijët e komunistëve. Bujar Bylykbashi na shkruan, po çfarë vetingu mund të bëj për vetveten? Kjo do të jetë një veting falso, të presin vetingun e Spakut, ata janë të zhytur të gjithë në korrupsion. Luti Bardhi, vetingu i PD-s sot është i drejtë dhe të bëjnë edhe testin e drogës, ndërsa PS futi në parlament 20 kriminela dhe pushtetin lokal. Po të bëjnë test droge në PS dhe veting asnjë nuk deli pastër, janë bërë dhe jemi bërë thot si Kolumbia dhe Koreja, ndërsa Abdul Blatshkori, mirëmëngjes dhe një ditë të mbar. Faleminderit. Vetingu i politikanëve duhet të ishte bërë që në kohën kur mazhoranca hajdutëve refuzoi në parlament. Veting edhe çdo ditë nuk bëhet, pra nuk ka asgjë të keqe. Po unë nuk kam besim thot në falni as tek Spaku, se Spaku do ta marrin këta që për 1 kilometër rrugë marrin 20 milion euro. Vaj me det për popullin shqiptar nga kush komandohet, siç duket na shkruan nga Franca dhe e falenderojmë. Do të vijojmë sërish telefonatat, një telefonat të shkurtër në këtë moment. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po, faleminderit që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Sa për ato temën sot, për çfarë vetingu do bëjnë ato, ato kanë marrë tani me zinca me bomo tani. Ajo Partia Demokratike ka ikë kur u lidh me LSI-n, igua e punë tani. Igua maroja e punë e vitingut atyre. Ata do të bëjnë vitingun për
për zgjedhjen e Partisë Demokratike, duhet gjej njerëz për Partinë Demokratike. Nuk ka më Parti Demokratike, ka ikë apo. Dhe e dyta, po si shumë veti ky popull më bërë po më lidhesh me partiat, me rësta partiat. Po si shumë ky popull që duhet bukë më ti, duhet uli gjitha ato që është të nafta, e tjetra, gjitha me sa pak paguhet shqiptarë, 2-300.000 lek. Me qa të bëjmë me 2-300.000 lek, me 1.700 lek naftën. Kjo do të ngrimin e emër, nuk do ngrimin e emër për parti, për na interesojnë partit, dhe mërse në hangën të partit, partia jonit e partia tjetër, kemi 700 partia aty. E më mdela t'ja i në thot, mu thot, ma kalon pasurin, baba ma kalon, po baba 5.000 lek rogë mori më në atë kone e monizit. 5.000 lek rogë nuk i dite për bukë. E pas kalon pasurin e të ashtu. Obesi, është e kodë, dhe ne jemi popër që hjemi për bovë, që këtë më kodë. Nuk hjemi për halët tona që, po si të bëjmë që të ullin e gjitha e të njeri që pensionia, të rritet e që roga, apo jërë tjetër. Po hjemi e mas partive, mas të partive. Nësa sa për këtë ramën, dakord, po punon, po banë, dhe ne tani punoj tani. Dhe punoj, po a i do të bëjë atë që t'ulli taksa, t'ulli atë mas sa bëjnë tani në për këto partia dhe së partia. Ajë mjë pasim besë. Faleminderit që bërë pjesë emisionit dhe që diskutove me ne. Përshëndetje telefonata e radhës, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dhamë. Që qëjtë? Besi. Po Besi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mikja. Po. Bara shkak se ka bëj libër e i doktorë Enverit. Isuf Kalo. Si e qunët e doktorën dhe hoqës? Isuf Kalo. Ishte në tru me të që qunë, me djalin e ti, me të sheun, Tritan sheun. Një po Tritani është i bini më së sheun, që ka që komandanti batalionit Pezës. Shqyqy gji ka plas me njëni tjetër dy palë komunista. Me gjitha ta i bëjë thirë e Lullbashës, Sali Berishës. Jo vetëm Isuf Kalo që ta mori kë partije vetë, po të mori në djemë të Enver Hoxhës, sojt partije janë ata, të morit gjithë të Enver Hoxhës, të fuzin Partitë Demokratike, bashkë me Kasriat Islamin, ministrin e Enver Hoxhës, e ati që gjune të Remizëlis. Po ata e gjithë komunistë, o bes, gjithë palet, o bes, që prej të dhe bojt dhe ti kë Kalemoni, kë që gjujnë të Lullbashë, që me ti vojtë bojt dhe ti për rrugën e kapit që e vodhe, mori 230 milion euro, kur dhe bojë dhe? Ishte një janari, që me ti ku ti bojë vetës, ku t'ja kalli, ku t'ja futaj? E qartë. Ajo një bandit, ajo kriminell, ajo hoqë me lisë pregur, hoqë atë Shkodrës që jura dhe që mërë që sheqë të njerës dhe ata qenë kështu dhe Partisë Demokratike. Sali Berisha shkatroj për dënë. Jozefira Topalli ka qenë rasë politike, janë këto. Në ka qulla. E qartë, mirë të falenderoj që bërë pjesë e këti komunikimi të drejt për drejt dhe që diskutove me ne. Në të momente do të shkëputemi pak nga telefonatat për të folur për gjendjen e trafikut. Si çdo ditë tjetër edhe sot do të lidhemi në komunikim të drejt për drejt me kolegun Eldi nga Radio Taksi Lux, i cili do të na japë më tepër informacione mbi gjendjen e trafikut në Tiranë. Tek dogana duket situata e qetë. Gjithsesi lidhemi me Eldin për të tjera detaje të trafikut. Eldi, mirëmëngjes. Atëherë, si paraqitet situata sot, ndryshe nga dje tek dogana, për shembull që tani e kemi në plan bashkë me teleshikuesit, duket një qarkullim normal, pra dhe një lëvizje e qetë automjeteve. Po, veti, është vërtet, jo vetëm në segmenti rrugës Durrësit një aks kryesor, por të tre segmentet sot kryesore që lidhin periferit me zonat e qendrës janë të kalueshme. Duke filluar me atë që ju përmendën, segmenti i rrugës Durrësit, kryqëzimi i parë që vjen nga fundi i autostradës, është sheshi Shqiponja që paraqet situatë të qetë trafiku, pra nuk paraqet lëvizje në të dy krahat. Pra edhe tutojmë drejt autostradës, por dhe pjesa hyrëse drejt kryqëzimit parë qarkullon pa trafik. Lord Byron është kryqëzimi i dytë që vjen mbas sheshi Shqiponjës, ose më saktë zona e Laprakës qarkullon lishëm, dhe nga ky kryqëzim deri tek kryqëzimi i tretë sheshi Rilindja, rreth rrotullimi Zoguzit, situata është e qetë. Edhe për momentin krahu i djathtë, rruga Drita Noxha nuk ka ndikim për momentin, pritet që orë të vazhdim krijojë situatë trafiku i kalueshëm rreth rrotullimit Zoguzit deri tek Sesa Kamcës dhe drejt autostradës, për momentin nuk ka krijuar situatë trafiku. Rruga e Kavajës, segmenti që lidh kombinatin me qendrën, të gjitha kryqëzimet janë të kalueshme dhe pa probleme, një numër i pak mjetesh qarkullojnë këto momente në aksin e rrugës Kavajës, pjesa nga qendra e kombinatit, zona Ysberish, Ishmi Somame, tre dëshmorët, duke përfunduar tek rreth rrotullimi
kryqëzimi i Unazës së Re qarkullon me situatë të qetë trafiku. Edhe krau tjetër paralel që udhton drejt kombinatit është situatë pa probleme. Unaza e Re, pjesa lidhëse midis Palatit me Shigjeta ose të dy segmente kryesore qarkullon pa probleme me trafikun. Rruga Elbasanit nuk ka ndodhur ndonjëherë besi që të ketë tërlidhshmëri. Zona e Cahukut, Fakulteti Ekonomik, Filologjiku, Liceu Artistik të paktën, edhe kryqëzimi Liceu Artistik është i kalueshëm 50 metra afër kryqëzimit me Unazën, paraqitet me situatë fluksit të lehtë trafiku. Pra, nuk ka ndodhur ndonjëherë që rruga Elbasanit të ketë këtë intensitet të ulët të numrit mjeteve që qarkullojnë për momentin. I kalueshëm i gjithë segmenti deri tek pjesa Unazës, por edhe më lart drejt rrugës George Bush qarkullon situatë e qetë trafiku. Segmentet e Unazës janë të pastra, kryqëzimi Dombosos 1.5 km mbesi deri tek farmacia 10 qarkullon lishe, Feri Xhajko drejt stacionit trenit, rruga Bardhyl deri tek Sky, bulevardit Jean d'Arc dhe anasjellja drejt farmacisë 10 nuk ka probleme. Jean d'Arc shihet me trafiku nga shtatori, i lirë drejt kryqëzimit të rrugës Elbasanit, merr stafetën me trafik normal bulevardi Gjergj Shpita që fillon nga bulevardi Dëshmorët e Kombit deri tek Kura Vasil Çando pa probleme, bulevardi Barancuri i qarkullueshëm 100% drejt zonës Brylit pa probleme. Ndërkohë dhe qendra e qetë, të paktën të gjitha lëvizjet në qendër janë të kalueshme. Abdi Toptani, rruga George Bush që lidh kryqëzimin e rrugës Elbasanit me pjesën e Nëntkaçeve, Suleman Pasha që fillon nga Partizani pa njohur deri te kryqëzimi i rrugës Dibrës është i kalueshëm, fundi i rrugës Barikadave drejt Unazës nuk ka probleme, Urani Pano dhe 8 Gjoluli janë emrat e rrugës Unazës vogël që qarkullojnë me trafik normal. Edhe rruga e Dibrës sot është pak e çuditshme, të paktën nuk paraqet shumë vështirësi, e kalojmë dhe kryqëzimin e zonës Selvis drejt Nëntkaçeve, edhe ajo të paktën 50 metra afër kryqëzimit me Nëntkaçet paraqitet me pak trafik. Pra nuk ndodh që edhe rruga Dibrës në këtë mëngjes, në këtë fillim dite të ketë këtë intensitet ulit. Pra Tirana, Besi është e qarkullueshme 95% këto momente pa trafik pjesët Unazës, akset kryesore dhe lëvizjet në qendër janë pa probleme dhe të qarkullueshme. Duket shkurtimisht Eldi, duket se dita e martë është nga ditët më të qeta sa i takon trafikut, ndoshta sepse nuk është, pra është larg fundjavës si nga fillimi ashtu edhe nga fundi dhe paraqet një trafik normal, po sigurisht ndoshta ndikon edhe fakti që njerëzit janë me pushime dhe në Tiranë mund të ketë më pak automjete. Jo vetëm për shkak janë pushimet, por edhe në fakt tendenca më e madhe e fund muajit të jetë i tillë. Pra në fund muajit zakonisht mjetet e rrethave nuk kanë dominim në kryeqytet dhe kjo e bën diferencën që lëvizjet në kryeqytet të jetë në këtë ritëm kaq të ulët. Por edhe fakti që përmendët ju që lëvizjet gjithmonë në këtë zonë, në këtë periudhë zakonisht janë me pushime njerëzit, por kryeqyteti dhe metropolet gjithmonë kanë zhvillime me trafik sepse kanë zhurmë dhe përcjellin gjithmonë lëvizje me situata trafiku. Po për momentin besoj që deri të premten do jetë kjo situatë e qetë pa probleme. Nga hëna e mbrapa besoj fillimi i muajit do jetë me hap tjetër trafiku. Eldi, faleminderit për momentin. Ju përshëndet. Do të takohemi rreth orës 8:30 sërish së bashku. Ishim me kolegun Eldi nga Radio Taksi Lux duke përcjellë situatën e trafikut, ndërsa regjia ka ndihmuar edhe me pamje pra në akset kryesore të Tiranës se si paraqitet lëvizja e automjeteve, 90% i kalueshëm kryeqyteti, kështu që mund të arrini në destinacion dhe mund të arrini në kohë për aktivitetet e tuaja të përditshme. Partia Demokratike nis vetingun brenda vetes, sa mendoni se diçka e tillë do të rrisë besimin e publikut tek kjo forcë politike. Mirëmëngjes, përshëndetje, telefonata e radhës pa humbur kohë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Po, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Jam një nga Mirdita. Po. Herë ju falenderoj shumë se televizor që jeni. Faleminderit. Ju si gazetar u prit zoti rrezikun. Faleminderit. Desha me thënë vetëm dy llafë. Po. Për sa i përket nga 2017 deri në 2019 Shqipëria ka marru. Ka marru për arsye se kena një kryeministër që është vetëm si të kriminal, paragjik, merret me tëna maske, me drogë, me të tëna, asnjë, nuk ka jo vetim, nuk ka as gjykat, as prokurori, as qeveri, dhe më thënë si, vend drejtësi në Shqipëni. Se ka pas me gjëpit, jo me gjëpit, me e fut në burg, se me të hirin, Fatmir Gjafen, ka pas me fut edhe, të atësat që në Tiranë. Edhe asë një gjohë nuk e ka bo, asë nuk e banë se ashtë vetë kryetari i drogazhive të Shqipënisë,
kryetari i korrupsionit Shqipënisë. I baj thirrje popullit shqiptar, mos merret me Edi Ramën, mos merret me Semih Tahirin, mos merret me Fatmir Gjafën, me Garamos Ruçin, si Garamos Ruçi ka qenë sekretari i partisë në kohën e Enderit, e s'ka lënë gjopa boka grove 3 shkodran, edhe sot kryetar parlamenti. Shqipëria nga 1919 e deri më sot, vetëm është shkatërrim i Shqipërisë, nuk është drejtësi e Shqipërisë. Të lutem, mos na nxjerrni ata Arfet Peza, çashta që ka vjedhë 1 miliard pare, edhe ma shejt në televizorin tu, s'ka dalu faleminderit, u respektoj, po delin për televizorit tjera, edhe bana agitacione për balkon, për Edi Ramën. Ai ka marrë 1 miliard euro e nuk e fut kush në burg, mu me bosin e marrë 10 kile ujë pa sahat, mu më fusin në burg. Po. Të folën e për telefonat, si mlave me fol, të prit zoti rrezikun, i pas mjet njësha mja për t'i gjithmonë. Faleminderit që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove në lidhje me temën, nuk e di nëse kemi kohë për të pritur edhe një tjetër telefonat. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Me sa duket nuk e kemi patur të mundur komunikimin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Po. 2 fjalë kisha për thonë. Po, shkurtimisht se është telefonata e fundit, më thuaj. Po, 2 fjalë kisha për thonë. Gëzohem shumë që Partia Demokratike do të bëjë një vetim në vetveten e saj. Mirë po, kisha një pyetje të përgjithshme. Është një pyetje retorike, mbi të gjitha. Po. Ore, Gjafri, a i tregon këmbët? A ka Gjafri këmbë, më saktë? Edhe kjo qëndron. Kështu që është e kotë një diçka që kjo është një falso, një diçka kret, gjoja për t'i mush mënen popullit, ja, siç po bëjmë ne. E kuptoj. Edhe unë të falenderoj ndëruar. Të falenderoj që bërë pjesë në këtij komunikimi të drejtë për drejtë, shikues ndëruar, kemi ardhur në fund të hapësirës telefonatave edhe për ditën e sotme këtu në Report Televizion. Do të shkëputemi për momentin, për të gjithë ju që nuk I patët mundësi të ndiqni gazetat në orën 6:30, I gjeni edhe një herë pas pak të ritransmetuara, ndërsa do të takohemi live rreth orës 20:30 për të lidhur sërish me Eldin nga Radio Taxi Lux për gjendjen e trafikut. Faleminderit që na ndoqët, vazhdoni që ndroni në Report Televizion.